Është mbajtur nata e dytë e takimit kombëtar të orkestrave të Harqeve, muzika e dhomës dhe krimtaria e saj, me pjesëmarrjen e Orkestrës së Harqeve Sinfoart, Orkestrës së Harqeve Elbasan, kuarteti nga Tirana dhe një duo pianistesh, pedagoge të Universitetit të Arteve. Kryetari I Bashkisë Elbasan, Gledian Latja, teksa përshëndeti hapjen e këtij spektakli, shprehu vlerësimin e tij për këtë organizim, si dhe falenderoi publikun artëdashës. Në fakt është edicioni 7 që ne po bëjmë në Elbasan. Është 7 festivali bashkëkombëtar. Ne themi në Elbasan që kemi një orkestër të mirë, orkestër të Harqeve. Në fakt kemi ndërguar, po kemi marrë një shpirtin, kemi mbështetur dhe mos duhet ta dëshirë, jam përgjigje maksimalisht ta mbështesim. Po sot kemi në këto trenet, janë trenet të bukura, të zjarrtun, që artdashësit Në zorë kanë vitur të Elbasan, pasi e kemë ndryshën nga këtë dhe tjerë, kemë një një vjetë të një një vjetë cilët janë të bindur që në performansën e tyre të asilin në qytet, në tjetër atmosferë, ashtu si që kanë përkuar në asilin në qëtë tjetë. Që e këtë dhe të gjithë suksese. Ky është edicioni 7 i takimit kombëtar të orkestrave të harqeve dhe muzikës të dhomës, e cila organizohet nga qendra e artit SKAMPA, me mbështetjen e plot të Bashkisë Elbasan, dhe Këshillit të Qarkut Elbasan.